Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Sot inshallah do të marrim edhe ngjarjet e fundit që kanë ndodhur në jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pra në vitin e 10 të hixhretit. Sot autori, Allahu mëshiroft, wa mata Ibrahimu fil amil akhiri wal bajali aslama wasmuhu Jarir. ومات إبراهيم في العام الأخير والبجل أسلم واسمه جرير. Thot dhe Ibrahimi ka vdek në vitin e fundit, kurse Bejeliu është, pra në këtë vet ka hyrë në Islam dhe emri i tij është Jarir. Pra në vitin e fundit, për qëllim është në vitin 10 të hixhretit, ka vdek Ibrahimi, djali i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ibn Hajeri në librin e tij Al-Isabe, pra që flet për shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, thot Ibrahimu ibn Sayyidil Bashar. Ibrahimi është biri i zotërisë së njerëzimit, Muhammed ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim. Thot biri i Muhammedit, biri i Abdullahit, biri i Abdul Muttalibit, biri i Hashimit. Ummuhu Mariatul Qibtiyya, kurse nëna e tij ka qenë Maria, që ka qenë kopte. Waladathu fi dhil hijja sanata 8. E ka lind në muajin dhul hijja në vitin e 8 të hixhretit, wa mata sanata 10, kurse ka vdek në vitin e 10 të hixhretit. Po ka vdek në vitin e 10 të hixhretit në fund të muajit Shawal. Po në fund muajit Shawal në vitin e 10 të hixhretit ka vdek Ibrahimi. Dhe Ibn Kathir, Allahu mëshiroft, kur flet për vërtet Imam Muslimi, Allahu mëshiroft, e transmeton për Anas ibn Malikut radiallahu anhu, i cili thot: Ma ra'aytu ahadan kana arhama bil iyali min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Nuk kam pa njeri që ka qenë më i mëshirshëm për anëtarët e familjes dhe fëmijët se sa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kana Ibrahimu mustardi'an fi awali al-Madina. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kishte dërguar Ibrahimin të një grua në fshatrat që kanë qenë rreth Medinës, që ajo do thot mi dhon gji. Fa kana yantaliqu wa nahnu ma'hu fa yadkhulu al-bayt. Sot edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shkonte vizitonte shpesh Ibrahimin dhe na marrte edhe neve me vete. Fa yadkhulu al-bayt wa innahu liyudakhan wa kana dhi'ruhu qaynan. Sot edhe kur hynte në shtëpi, atëherë shtëpia ishte e mbushur me tym, nga se burri i asaj grua, se cila pra ushante me gji Ibrahimin, ka qenë farkatar. Fa ya'khudhuhu fa yuqabbiluhu thumma yarji. Atë pejgamberi sa më marrte Ibrahimin, e puthte, pastaj kthehej prapë në Medinë. Thot Amri, pastaj thot falamma tuwfiya Ibrahim qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Ibrahim ibni wa innahu mata fi thadi wa inna lahu ladhi'rayn tukmilani rida'ahu fil janna. Thot edhe një dit, pra Ibrahimi vdesh, dhe i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam tha Ibrahimi është, pra biri im ka vdekur në gji. Dhe pra dietarët e shpjegojnë ta çka është për qëllim që ka vdekur në gji, domethënë ka vdek në moshën kur fëmia ushihet me gji, apo për qëllim e ka pas që ka vdek duke thisur gji. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vazhdon, thot edhe ai ka 2 gra në xhenet, cilat do ta plotësojnë gjithënjën e tij. Pra, dihet që në Islam gjithënja vazhdon 2 vite hënor, që ka treguar edhe Allahu subhanahu wa taala në Kur'an, dhe Ibrahim alayhis salam ka vdek gjatë kësaj periudhe, pra gjatë gjithënjës, nga se siç përmendet në librat e sirës, po ai ka vdek në moshën, pra kur ka vdek i ka pas 16 muaj apo 17 muaj. Pra dietar kanë mendime ndryshme rreth kësaj. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po tregon që ai ka në xhenet pra 2 gra gjithënse, të cilat vazhdojnë mi dhon gji. Pra mja plotësojnë gjithënjën Ibrahimit radiallahu anhu. Edhe kjo, po që shpjegojnë dietarët, ka ndodhur më një herë pas vdekjes së tij. Po më një herë pas vdekjes së tij Ibrahimi ka shkuar në xhenet, edhe aty do të kanë prit 2 gra të cilat ja kanë vazhduar gjithënjën. Dhe ky plotësim i gjithënjës padyshim që ka qenë si një lloj nderi për të dhe për babën e tij Muhammedin, po të dërguarin Allahut sallallahu alaihi wasallam. Dhe kur ka vdek Ibrahimi radiallahu anhu,
ka ndodhur që atë do thotë gjatë pas vdekjes së tij ka ndodhur eklipsi i diellit. Dhe njerëz pra kanë thënë se eklipsi i diellit ka ndodhur për shkak vdekjes së Ibrahimit. Po për shkak të mërzisë që ka pas pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për vdekjen e Ibrahimit radhiyallahu anhu, nga se pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që është e pa me ka dashur shumë, edhe gjithashtu është mërzit, madje edhe ka qajt, dhe disa prej sahabëve siç ka qenë Abdulrahman ibn Aufi është çudit. Po i ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ti po na ndalon prej qajturit, prej vajtuarit kurse vet po qan. Mirë po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka vënë qartë se pra të qajturit me lot nuk është e ndaluar, dhe ka thonë kjo është mëshirë. Kjo është mëshirë që Allah subhanahu wa taala vendos në zemrën e njeriu, pra prindit për fëmijën e tij. Edhe pastaj ka thonë ne nuk themi vetëm se fjalë që e kënaqen Allahu subhanahu wa taala. Pra fjalë që tregojnë se pra ka qenë i kënaqur me caktimin e Allahut. Po siç janë inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, të Allahut jem dhe taj do të kthehemi. E kështu me radhë, dhe ka thonë vërtet o Ibrahim, ne me ndarjen tonë jemi të pikëlluar. Prandaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka sqaruar sahabëve që dielli dhe hana kur ndodh eklipsi tyre nuk ndodh për vdekjen as për lindjen e askujt. Mirë po ka thonë pejgamberi sallallahu ato janë dy shenja që Allahu subhanahu wa taala ka caktuar me ndodh që përmes tyre mbi friksu njerëzit. Pra njerëz me marrë mësim edhe më kthy te Allahu subhanahu wa taala, do thot me pendim edhe me istighfar, me kërkim falje. Dhe pastaj autori po thot në këtë vit wal bajaliu aslam, ka hyrë në islam al-Bajaliu, wa ismuhu Harir, wa ismuhu Jarir, dhe emrin ka pas Jarir, pra emri i këtij sahabiu ka qenë Jarir ibn Abdullah al-Bajali, ka qenë për sahabive njohur, ka qenë për sahabive ndershëm, dhe ka hyrë pra në islam në vitin 10 të hixhretit. Dhe Waqidiu thot përmend këto në mënyrë të prerë se Bajaliu ka shku, pra Jarir ibn Abdullah ka shku te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam si delegacion për me pranu islamin në muajin e Ramazanit në vitin 10 të hixhretit. Dhe pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka dërgu pra Bajaliun siç transmetohet te Muslimi te ai idhulli që është quajtur Dhul Khalisa, që ka qenë një men që me shkatru ato dhe me rënu. Dhe kur ka rënu atë idhullin, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është gëzuar shumë, pra me këtë lajm kur i ka ardhur që Bajaliu ka arrit me rënu atë idhullin i cili ka qenë një men dhe që njerëzit e kanë adhuruar krahas Allahut. Pastaj autori vazhdon thotë wa hajjat al-wada'i qarinan wa waqafa al-jum'ata fiha aminan. Wa hajjat al-wada'i qarina wa waqafa al-jum'ata fiha amina. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë vit e ka bërë dhe haxhin lamtomirs. Edhe pra llojin e haxhit që ka bërë ka qenë qarin. Edhe thot gjithashtu në ditën e xumë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qëndruar në Arafat i sigurt. Pra në vitin e 10 pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka bërë haxhin, i cili ka qenë haxhi i vetëm që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka bërë në Islam. Edhe pra së bashku me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam kanë bërë haxh për 100.000 sahabe. Dhe autori po thotë kjo është hajjatul wada, haxhi lamtomirs, pra shuit haxhi lamtomirs nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë haxh u ka dhënë lamtomirën shokëve të tij. Edhe ka thonë fa inni la adri la'alli la ahujju ba'di hajjati hadhihi. Ka thonë nuk e di, ndoshta pas këtij haxhi më nuk do të bëj haxh. Edhe çush po thotë autori, pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam llojin e haxhit që e ka kryer ka qenë qarin, që do të thotë, pra kjo është mendimi më i saktë për mendimeve dietarëve. Po kjo lloj haxhit është kur njeriu e bën bashk haxhin me umrën, pra bën talbije dhe hyn në këto dy lloje të adhurimeve me ihram, pra në haxhin, për haxhin edhe umrën, e pastaj atë kafshën cilën e ka për me thirr kurban e merr me vete. Pra gjatë udhëtimit derisa të vjen dita e Kurban Bayramit dhe e thirrati. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka vënë këtë lloj haxhit sipas mendimit të dietarëve. Edhe pra ka bë ka hyrë në ihram prej Medinës, pra prej mikatit i cili quhet Dhul Hulejfe, pra që është i njohur edhe e din ata të cilët do të thotë kanë bërë haxh ose umrë. Dhe Ibn Qayyim Allahu mëshiroft kur flet rreth kësaj në vizlimin e tij Azad ulema thotë innahu ahrama qarinan li bid'atin wa 20 hadithan sahihatan sarihatan fi dhalik.
Pejgamberi sa ka hyrë në ihram si karin, pra që i ka bërë bashkë këto haxhin edhe umrën, për shkak se thot në për këtë gjë janë transmetuar më shumë se 20 hadithe që janë të sakta dhe janë të qarta. Pastaj i ka sjell, pra i përmend këto hadithe dhe tregon gabimin atyre që kanë mendimin se pejgamberi ka bërë një lloj tjetër haxhit. Dhe pejgamberi në haxh pra ka hyrë në ditën 25 të muajit Dhulkade. Pra prej asoj dite ka fillu haxhin edhe ka shku pra në Mekë. Edhe autori po thot wa waqafa al-jum'ata fiha amina. Edhe gjatë këtij haxhi pejgamberi ka qëndruar në Arafat pra në ditën e xumë. Pra i sigurt. Qëllimi është se pra në qëndrimin e Arafat në atë vit është përpus ose ka rënë në ditën e xumë. Dhe kjo transmetohet te dy sahihja të Buhariut dhe Muslimi për Umar ibn al-Khattabit radhiyallahu anhu, i cili thot: "Ana rajulan min al-yahudi qala lahu ya amir al-mu'minin ayatun fi kitabikum taqra'unaha law alayna ma'ashar al-yahudi nazalat lattakhadna dhalika al-yawma 'ida." Lattakhadna dhalika al-yawma 'ida. Pra një hebrej i kishte thonë Umerit radhiyallahu anhu: "O udhëheci, prisi besimtarve, jo e keni një ajet në librin juaj që e lexoni, sikur na ishte zbritur neve hebrejve, ne atë do ta shpallnim ose do ta festonim si ditë feste." Omeri ka pyet, ka thonë: "Eju ajetin, cillin ajet e ke për qëllim?" Pastaj thot: ka lexuar ajetin e 3 surës Maide, ku Allah thot: "El-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan." Sot u përsosa fenë juaj, e plotësova dhuntin time ndaj jush dhe jam i kënaqur, po e kam zgjedh për juve si fe islamin. Omeri këto është përgjigj, ka thonë: "Qad arafna dhalika al-yawm", unë e di cila është ajo ditë. Wal makan alladhi nazalat fihi ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, thotë edhe di dhe vendin cilin i ka zbrit ky ajet pejgamberi, thotë: "Wa huwa qa'imun bi Arafa yawm al-jum'a." Po i ka zbrit pejgamberi ky ajet duke qëndruar në Arafat ditën e xumë. Duke qëndruar në Arafat ditën e xumë. Pastaj autori vazhdon thotë: "Unzilat fil yawmi bushra lakum al-yawma akmaltu lakum dinakum al-yawma akmaltu lakum dinakum." Thotë edhe në atë ditë, pra çush e pa më lart, pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe muslimani ju ka zbrit lajm i mirë dhe përgëzime, pra ajeti ku Allah thotë: "El-yawma akmaltu lakum dinakum", pra siç e pa në hadithën e Umerit radhiyallahu anhu që lexuam më lart, që transmetohet në disa sahihat. Autori po thotë: "Bushra lakum", ka qenë një përgëzim për juve, pra për umetin islam. Pa vërtet kjo ka qenë një lajm i mirë, një myshdë si harisht, përgëzim i madh, për arsye se siç e pa Allahu subhanahu wa taala në këtë ajet, po tregon se muslimanëve ja ka përsos fenë e tyre, e ka plotësuar dhuntin e tij ndaj tyre, prandaj ata nuk kanë nevojë për një fe tjetër. Gjithashtu do thot për një pejgamber tjetër. Pra kjo është feja që i ka zbrit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pra është ajo që do të jetë valide, e vlefshme dhe do të ekzistojë deri në ditën e Kiametit. Pastaj autori vazhdon thotë: "Wa mautu rayhanata ba'da 'audihi wa 29 muddatan min ba'dihi." Thotë edhe pasi është kthy pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka vdek Rayhana. Thotë kurse 9 prej grave të tij kanë jetuar edhe një kohë pas vdekjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra autori po tregon ose e ka përzgjedhur këtë mendim që Rayhana ka vdek pra pasi që u kthy pejgamberi sallallahu alaihi wasallam prej haxhit. Ne më herët e kemi sqaruar që Rayhana ka qenë prej robreshave që është dhuru pejgamberit sallallahu alaihi wasallam prej sklavëve të fisit Banu Qurayza, pra si plaçke luftës. Pra ka qenë në robresha apo sklavë në udhëheqjen ose në pushtetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe nuk ka qenë pe grave të tij sipas mendimit mas sak dietar, edhe pse ka mos pajtime mes dietarëve për këtë çështje. Ibn Hajar në librin e Saba thot: "Wa matat qabla wafati an-nabi alayhi salatu wassalam bi 16 shahran wa qila lamma raja'a min hajjati al-wada'." Thot kjo ka vdek, pra i tregon se janë dy mendime dietare. Thot ka vdek para se me vdek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me 16 muaj. Kurse thot disa nga thonë ka vdek kur pejgamberi sa më kthy pi haxhit lam të mirs, dhe kjo është pra mendimi që e ka zgjedhur edhe autori. Pastaj vazhdon po thot dhe 9 prej grave të pejgamberit kanë jetuar
ishna muddatan min ba'di, kanë jetuar pas vdekjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po pas vdekjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që është përmendur në Al-Qaim në librin e tij Zadul Ma'ad, thot wala khilafa ana an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam tuwfiya an 9, nuk ka mos pajtim mes dietarëve se pejgamberi sa kur ka vdek, pra pasina i kalon 9 gratë tina. Wa kana yaqsimu minhunna li 8, kurse thotë net mes tyre i ndonte vetëm për 8. Ka se siç e dim, pra që kemi marrë në derset e kaluara, Saudia radhiyallahu anha ka qenë grua e tij, mirë po natën e saj ka dhuruar Aishës radhiyallahu anha, nga se pra ka dëshiruar që me qëndru me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe po më qenë edhe gruaja e tij në xhenet. Pra këtu autori po tregon se pra kanë pas vdekjes së pejgamberit kanë jetuar në gratë e tina, edhe Ibn Kathiri, Allah më shroft në librin e tij në Bidaya wa Nihaya, i përmend ato, thot cilat janë, pra thot Aisha bint Abi Bakr as-Siddiq at-Taymiyya, pra është Aisha bia e Abu Bakrit, që është at-Taymiyya fisit Taym. Wa Hafsa bint Umar ibn al-Khattab al-Adawiyya, Hafsa bia Umerit, që ka qenë pra biri i Khattabit, e që është al-Adawiyya. Thot wa Ummu Habiba Ramla bint Abi Bakr bint Abi Sufyan Sakhr ibn Harb ibn Umayya al-Amawiyya. Thot gjithashtu është Ummu Habiba Ramla, vajza e Abu Sufjanit, e cila ka pasur me Sakhr ibn Harb ibn Umayya, pra që gjithashtu është e fisit Amawi. Wa Zainab bintu Jahsh al-Asadiyya, Zainab bia e Jahshit, që ka qenë pe fisit Asadiyya. Wa Ummu Salama, pastaj është Ummu Salama Hind bintu Abi Umayya al-Makhzumiyya, që ka pasur me Hind, vajza e Abu Umayyas al-Makhzumiyya, pa fisit Makhzum. Wa Maymuna bintu al-Harith al-Hilaliyya, pastaj vjen Maymuna, vajza e Harithit, që është al-Hilaliyya. Wa Sauda bintu Zum'a al-Amiriyya, Sauda bia Zum'as, që ka qenë al-Amiriyya. Wa Juwayriyya bintu al-Harith ibn Abi Dirar al-Mustalaqiyya, thot edhe Juwayriya, vajza e Harithit, i cili ka qenë Harith ibn Abi Dirar, që ka qenë Mustalaqiyya, pra fisit Banu Mustalaq. Wa Safiyya bintu Huyay ibn Akhtab an-Nadriyya al-Israiliyya al-Haruniyya, thot Safiya, vajza Huyay ibn Akhtab, që ka qenë Nadri, pra fisit Banu Nadir, që ka qenë al-Israiliyya, pra prej Banu Israilve, al-Haruniyya, pra që ka qenë pasardhëse e Harunit alayhis salam, pra vllaut e Musës alayhis salam. Pra këto kanë qenë ato 9 gratë, do thotë që pejgamberi sa son kur ka vdek kanë jetuar në kohë pas tij. Kurse siç e kemi përmendur pra në derset e kaluara, janë 2 gratë që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i kanë vdek gjatë jetës së tij, e që ka qenë Khatija, pra Khatija bint Khuwailid, edhe Zainab ibn Khuzaima, Zainab bint Khuzaima. Pra këto kanë vdek gjatë jetës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe pra asoj që e pa më lart, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam përveç këtyre grave, pra i ka pas edhe 2 robresha, pra që ka qenë Maria bint Shum'un al-Qibtiyya al-Misriya, pra Maria vajza Shum'unit, që ka qenë kopte prej Egjiptit. Edhe kjo pra ka qenë nana e Ibrahimit radhiyallahu anhu, që përmendëm më lart, djalit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thot edhe e dyta pra është sipas mendimit masakë Rayhana bintu Shum'un al-Quradhiyya, Rayhana vajza Shum'unit, që ka qenë pe fisit Banu Qurayza. Edhe që është thamë ka mas pajtimes djetare, pra është mbulu dhe ka martu pejgamberin sa si grutina, apo ka vazhdu me mbet si robresh edhe si skllave pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe Allahu subhanahu wa taala dhe më mirë. Pastaj autori vazhdon thot: wa yawm al-ithnain qada yaqinan idh akmala al-thalatha wa sittina. Wa yawm al-ithnain qada yaqina idh akmala al-thalatha wa sittina. Sota në ditën e hanë pejgamberi sallallahu ka vdek, pra me lajme të sigurta, kur pasi që i kanë mbush 63 vite. Wa dafnu fi bayt ibn al-Siddiq fi mawdi al-wafati an tahqiqi. Sota është varrosur në dhomën e vajzës së Siddiqut, në vendin ku ka vdek pejgamberi sallallahu me dije të sigurt.
wa muddatu at-tamridi khumsa shahrin wa qila bal thulthun wa khumsun fadri. Kurse thot koha kozgjatja e smundjes së pejgamberit sallallahu alaihi para se me vdek ka qenë sa 2/5 e mujit, kurse disa ka thonë sa 1/3 dhe 1/5 e mujit, prandaj thot dije këto mirë. Pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka vdek në ditën e hënë, siç po thotë autori, yaqinen. Pra me dijet sigurt. Ka se kjo ka qenë dita në cilën ka lind pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që ka në hadithe dhe sakta që i kemi përmendur edhe më herët. Pra që për senon të Buhari dhe Muslimi, pra edhe kjo është dita në cilën e është zbritur shpallja, pa edhe do thotë edhe kjo është dita në cilën ka vdek. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka vdek në paraditën e ditës së hënë në vitin e 11 të hixhretit me 12 të mujit Rabiul Awwal. Pa dy Sahih Buhari dhe Muslimi transmetojnë për Anas ibn Malikut, radhiyallahu anhu, i thotë: "Ana Abu Bakr kana yusalli lahum fi waj'i Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam alladhi tuwfiya fihi." Abu Bakri ja falte njerëzve namazin gjatë smundjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, prej cilës edhe vdiçaj. Hatta idha kana yawmul ithnain wa huma sufufun fi as-salah. Kur erdhi dita e hënë, thot ata ishin të rreshtuar në safa duke u falur pas Abu Bekrit. Pra fjala është namazin e sabahit. Keshave Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sitr al-hujra. Ata aty pejgamberi sa me largoi atë perdën e dhomës së tij ku ishte duke qëndruar. Fa nadhara ilayna wa huwa qa'imun ka'anna wajhahu waraqatu mushaf. Thot edhe pejgamberi sa na shikoi duke qëndruar në këmbë dhe thot fytyra e tij ishte po shkëlqente sikurse fleta e mushafit. Thumma tabassama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dahikan. Pastaj thot pejgamberi buzëqeshi me një buzëqeshje që pra ishte afër sikur ata që qeshin, domthonë buzëqeshje e cila do thot vrehen dhëmbët pasaj. Pra pi kënaqësisë që i ka pa musliman duke u falur, pra gjithë së bashku mas Abu Bekrit pranë safa. Qala fa buhitna wa nahnu fi as-salah min farahin bi khuruj Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sot duke qenë namaz ne u befasuam prej gëzimit, pra gëzuam shumë që pejgamberi doli edhe po na shikon. Wa nakasa Abu Bakrin ala aqibaihi li yasil as-saff. Sot Abu Bekri u tërhoq mbrapa në mënyrë që të hynte në saf. Wa dhanna anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kharijun lis-salah. Dhe mendoi se pejgamberi po pasi që hapi perden po dëshiron që me dalë dhe me fal namazin. Fa ashara ilehim Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi yadihi an atimmu salatakum. Mi po pejgamberi sallallahu bëri me shenjë me dorën e tij edhe ju tha vazhdoni namazin e juaj. Qal thumma dakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa arkha as-sitr. Qalet fatufi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min yawmihi dhak. Pastaj thot hyri pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në dhomën e tij dhe lëshoi perden dhe atë ditë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vdiq. Autori po thot idh akmala 63. Pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka vdek pasi që i ka mbush 63 vjet. Dhe kjo është transmetuar në dy sahihet prej Aishës radhiyallahu anha, thot an an-nabiy sallallahu alaihi wasallam tuwfiya wa huwa ibn 63. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka vdek duke qenë 63 vjeçar. Po ashtu në sahihin e Muslimit transmetohet prej Anesit radhiyallahu anhu, thot qubida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa ibn 63 wa Abu Bakr wa huwa ibn 63 wa Umar wa huwa ibn 63. Thot i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam, Abu Bekri edhe Omeri gjithë kanë vdek në moshën 63 vjeçare. Wa dafnu fi bayt ibn as-Siddiq. Pra pejgamberi sa është varros në dhomën e vajzës së Sidikut, pra në dhomën apo shtëpinë e Aishës radhiyallahu anha. Pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është varrosur në ditën e mërkurë. Pra ka vdekur në ditën e hënë, është varrosur në ditën e mërkurë. Edhe autori po thot fi mawdil wafa. Pra ka vdekur në vendin, është varrosur në vendin ku ka vdekur. Nga se është pohuar në hadithet sakta për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili ka thënë lan yukbaru nabiyyun illa haythu yamut. Çdo i dërguar është varrosur në vendin ku ka vdek. Pra qysh është transmetuar ky hadith e Imam Ahmedi pa në musnedin e tij prej Abu Bekrit as-Siddiq radhiyallahu anhu dhe Sheikh Albani e vlerëson si sakt. Prandaj autori po thotë an tahqiqn, pra kjo është e vërtetuar me dije. Po me dije
me argumente qarta të prera që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është varros në vendin ku ka vdek. Edhe në dy sahih transmetohet prej Aishës radhiyallahu anha, e cila thotë: In kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yata'adhdhara fi maradihi ayna ana al-yawm ayna ana ghada istibta'an li yawmi Aisha فلما كان يومي قبضه الله بين سحر ونحر ودفن في بيتي. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka qenë smut, kërkonte që të arsyetohej, pra të arsyetohej ose gjente arsye për me kalu për ditët e fundit të jetës në dhomën e Aishës radhiyallahu anha. Prandaj thot pyeste ku do të jem unë sot, ku do të jem nesër, pra në cilën shtëpi apo dhomë pi grave të mia. Pra dhe thot për me këto pejgamberi sa me dëshironte që qëndronte në dhomën e Aishës, edhe pra kur i parashtonte këto pyetje sikur e shete që është e largët dita ku do të shkonte, pra të qëndronte në shtëpinë e Aishës ose në dhomën e Aishës radhiyallahu anha. Për këtë arsye kanë ardhur transmetime tjera që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kishte marrë leje prej grave tjera që më mundsu që këtë smundje ose ditët e fundit të jetës tij mi kalu në dhomën e Aishës radhiyallahu anha për shkak të dashurisë së madhe që kishte ndaj Aishës radhiyallahu anha. Dhe pra me këtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka dashur që deri në fund të jetës të mbajë drejtësisë. Pra ai nuk e mori këtë vendim pa i pyetur edhe pa marrë leje pe grave të tina, pra që ato më ia dhon lejen, pra duke qenë të kënaqura dhe duke qenë pra të fajtuara me faktin që pejgamberi ditët e fundit mi kalu pra në dhomën e Aishës. Prandaj Aisha thot falamma kana yawmi, kur erdhi dita ime, pra dita e cila ka pas me qenë dita e Aishës radhiyallahu anha, edhe pse pra qyrsam gjithë ato ditë, pra pejgamberi mi ka kalu në dhomën e Aishës. Thot qabadahu Allahu bayna sahri wa nahri. Allahu ja mori shpirtin pejgamberit duke qenë koka e tij mes gjoksit dhe fytit tim. Wa dufina fi bayti, është varrosur në shtëpinë time, pa në dhomën e Aishës radhiyallahu anha. Edhe që shkon transmetime tjera, Aisha radhiyallahu anha thot ka dashur Allahu që pështyma ime me pështymën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me qenë në fund të jetës së tij, edhe pra në ditën e fundit të jetës së tij dhe ditën e parë që pejgamberi ka kaluar në botën tjetër. Nga se që shkon hadithe tjera, pra kur ka hy Aisha radhiyallahu anha ka qenë ajo e cila do thotë ka marrë misfakun, edhe pejgamberi sa më ka pa njërin duke i pasuruar me misak dhe e ka dëshiruar misfakun, Aisha radhiyallahu anha ka marrë dhe ja ka pa zbut misfakun me gojën e saj, pastaj pejgamberi sa më i ka pastruar dhëmbët me misfak, edhe kështu pra qëllimi është se pështyma e Aishës ka mbin është përzime pështymën e pejgamberit sa në ditën e fundit të jetës tij dhe në ditën e parë të botës tjetër. Dhe Tirmidhiu transmeton librin e tij në Shamail Muhammediyya dhe Nesai në Sunan al-Kubra me zinxhir të sakt prej Salim ibn Ubejdit, i cili ka qenë prej atyre banorët të Sufës, i cili thot ugmi ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi maradihi fa afaq. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i bën të fekt ose i rat fekt gjatë smundjes së tij, pastaj u zgjua dhe pra hadithi është i gjatë. Mirë po, prej pjesëve të hadithit është se kjo transmeton thot njerëzit e pyetën e Abu Bekrin, po pasi që ka vdekur pejgamberi, ja sahibi Rasulillah, o shoku i dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, e yudfanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a do ta varrosim të dërguarin e Allahut? Pra se kanë ditë çfarë veprohet me të dërguarin e Allahut. Qala na'am, qalu ayna. Abu Bekri ka thonë po, gjithsesi, atëra ata kanë pyet ku, çfarë vani? Qala fil makan alladhi qabada Allahu fihi ruha. Fa inna Allaha lam yaqbid ruhahu illa fi makanin tayyib, fa'alimu an qad sadaq. Ata ka thonë në vendin që Allahu subhanahu wa taala ka marrë shpirtin. Nga se thot Allahu nuk ja ka marrë shpirtin ose nuk ja marrë shpirtin pejgamberit vetëm sa në një vend të mirë. Edhe këto thot njerëz që kanë kuptuar, e kanë ditë, e kanë kuptuar që Abu Bekri është duke thonë vërtetën. Pastaj autori po thotë u muddet të mriti. Edhe koha e zgjatja smundjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pra kjo smundje për cilës ka vdekur thot khumsa shahrin, ka qenë sa 2/5 e muajit. Pra 1/5 e muajit është 6 ditë, 2/5 e muajit i bie 12 ditë. Kjo është një mendim. Mendimi tjetër, po përmend autori po thotë waqila, edhe disa kanë thënë bel thulthun,
wa khumsun. Do thot pejgamberi ka vazhduar me këto vujtjet edhe dhimbjet e kësaj smundje, pra 1/3 e muajit dhe duke ja bashkangjit 1/5 e muajit. Pra 1/3 e muajit, siç e dim, është 10 ditë edhe 1/5, që është më lart 6 ditë, pra i bie 16 ditë. Edhe pse dietarët thonë ndoshta për qëllim e ka pas autori që është 15 ditë. Vërtet kur ka thonë me khums 1/5, po për qëllim është me parafru. Dhe Ibn Kathiri, Allahu mëshiroft, kur flet për ngjarjen ose vdekjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe smundjen e tij, pra përmend thot ibtada sallallahu alaihi wasallam waj'uhu fi bayti ibtada sallallahu alaihi wasallam waj'uhu fi bayti Maymuna yawm khamis. Smundja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka filluar në dhomën e Maymunës, edhe që ka qenë ditë e ajte. Wa kana waj'an fi ra'sihi al-karim, edhe ka qenë dhimbje, smundja që ka filluar në prej kokës së tij, fisnike. Wa kana akthara ma ya'tarihi as-suda'. فجعل مع هذا يدور على نسائه حتى شق عليه صلى الله عليه وسلم فاستأذنهن أن يمرض في بيت عائشة. Thot edhe pra kjo smundjen që ka pas ose në kokë, thot ka qenë një kokëdhimbje, e cila do thot I vazhdonte gjatë, edhe megjithatë pejgamberi thot vazhdonte të vizitonte gratë e tij sipas ditëve të ndara që I kanë pas, derisa kjo do thot ju vështirësua pejgamberit sallallahu, prandaj mori leje prej tyre që me vazhdu që pra smundjen me kalu në dhomën e Aishës. Fa adhinna lahu, thot edhe ato I dhan leje. Fa makatha waj'an 12 yawman, edhe ka qëndru pra thonë këtë smundje 12 ditë. Pra kjo është një mendim tjetër. Wakila 14 yawman, disa ka thonë 14 ditë. Was Siddiku radhiyallahu anhu yusalli bin nasi bi nafsihi. Kurse Siddiku Abu Bekri radhiyallahu anhu ja u falte namazin njerëzve, pra me hadith pejgamberit sallallahu me porosinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe kështu pra përshum që ka mos pajtime mes dietarëve se sa ka zgjat pra kjo smundja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe Ibn Hajeri në Fathul Bari thot واختلف في مد مرضه فالأكثر على أنها 13 يوما. Ka mos pajtime mes dietarëve rreth kohës sa ka qëndruar pejgamberi sa I smut para se me vdek. Shumica kanë mendimin që kjo ka zgjatur 13 ditë. Waqila bi ziyadati yawmin wa qila bi naqsihi. Disa e kanë shtuar një ditë, disa më pak. E disa e kanë paksuar një ditë. Waqila 10 yawm, disa kanë thonë 10 ditë. Allah subhanahu wa taala pra e di më mirë se cila prej këtyre mendimeve është më I saktë. Mirë po pejgamberi sa pra ka vdek që thon duke e takuar Zotin e tij pasi që e përmbushi misionin me cilën e ka ngarkuar Allahu subhanahu wa taala, kryo emanetin edhe e çoi në vend pra shpallin edhe misionin, mesazhin me cilën Allahu subhanahu wa taala e obligoi që më u përcjell njerëzve. Dhe pastaj autori këtë poezi e përmbyll me fjalët e tina, thot wa tammatil urjuzatul mi'iyya fi dhikri hali ashrafil bariya. Dhe me këtë u plotsua poezia 100-she. Nga se që kemi pa I ka 100 vargje. Për këtë arsye edhe ka quajtur el urjuzatul mi'iyya. Poezia 100-she fi dhikri hali ashrafil bariya, e cila e përshkruan gjendjen, pra jetën e krijesës më të mirë, më të ndershme, më të ngritur te Allahu subhanahu wa taala. Edhe kështu edhe e ka emrin do thot kjo poezi, el urjuzatul mi'iyya fi dhikri hali ashrafil bariya. Poezia 100-she e cila përshkruan gjendjen apo jetën e krijesës më të mirë, më të ndershme, më fisnike te Allahu subhanahu wa taala. Pra urjuza në gjuhën arabe është një lloj poezie e cila do thot bëhet në një formë të caktuar, pra poetët arab I ka vendosur 16, ata I quajnë buhur, po forma ose peshore përmes cilave I shkruajnë poezitë e tyre. Edhe kjo urjuze është prej bahrit ose asaj forme që quhet rajaz, I cili është mustafilan. Po kjo fjalë përsëritet 6 herë ose më pak gjatë shkrimit të një vargu poetik. Edhe është prej formave më të lehta të shkrimit të poezisë.
Sidoqoftë, do thot po e shohim që vërtet ose e kemi pa gjatë këtyre dersve kjo është një poezi shumë e mrekullueshme e cila i ka përmbledh, po i ka përfshirë në mënyrë të përmbledhur dhe i ka në mënyrë të përzgjedhur për sirrën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe kemi pa që vërtet autori ka kushtuar rëndësi edhe kujdes të skajshëm pra preciz kur i ka radhit edhe i ka shkruar ngjarjet edhe historitë ose ato ndodhi që ka ndodhur në sirrën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam duke i përmendur edhe datat, pra vitet e ndodhjes së tyre. Edhe në fund pra autori këtë këto e përmbledh duke dërguar salavate ose e përmbyll duke dërguar salavate për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam thot wa salla alaihi Allahu rabbi wa ala ashabihi wa alihi wa man tala. Dhe Allahu Zoti im dërgoi salavate për të, për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, për shokët e tij dhe do thot për familjen e tij dhe për gjithë ata që i pasojnë ata pra në rrugën e tyre të mirë deri në ditën e Kiametit, në rrugën e tyre drejt deri në ditën e Kiametit. Dhe ne në fund e lutem Allahu subhanahu wa taala, Zotin e Arshit madhështor, që autorin, pra imamin Ibn Abil Izz al-Hanafi ta mëshiroj dhe ta shpërblej për këtë poezi kaq të mirë, kaq të mrekullueshme dhe Allah subhanahu wa taala të bëj këtë poezi do shkak që përmes saj t'i rëndoj peshorët e veprave të mira ti në ditën e Kiametit, t'i ngres shkallët e tij në xhenet. Gjithashtu e lutem Allahun që gjithëve na bëj dobi ose të na mundsojnë të përfitojmë për asaj që na ka mësuar, dhe ato që e kemi mësuar Allah subhanahu wa taala të na bëj argument për neve, jo argument kundër neve, dhe të na udhëzojë në rrugën e drejtë. Pra e lutem Allah subhanahu wa taala që të na jap iman, besim të vazhdueshëm, përhershëm, dije dobishme edhe udhëzim drejt, si dhe na jep sukses dhe të na inspirojë drejt asaj atyre veprave dhe fjalëve që Allah subhanahu wa taala është i kënaqur edhe i don për veprat e sakta dhe fjalët e sakta dhe veprat e mira. Allah subhanahu wa taala dhe më mirë, e inshallah për javën e ardhshme do të fillojmë me shpjegim ndonjë libër tjetër. Allah subhanahu wa taala dhe më mirë se ende nuk e kam zgjedhur çfarë libri do të jetë. Pra, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.